se po ishe me xhime na deti halota mo jo në tyshin deti këtu që shishe shishe plot i ke pos aty qëri këta pampesat ma dhe në Kosova ta bojo në këtu shim deti pa shara që da ta boj se mund është me thonë si shkon ujt e gjend ta gjelë bëzaj edhe këtu sa të dush edhe këtu ha guma në kem da është ta me nejt deti hala deti jihu o fatale si deti kaj ta njën se ta kom posin deti pa sharat o don dode o la dush hajde hajde shko hajde pa qa kia si o don atë kam jetë që ikme nëjtë deti, alo a më dëftë pa i bërë valoj, edhe dyjo vdekis anë edhe dyjo? Bërë valoj eh, që ta ku mbo këtu sin deti që ke bo me që ke fliquj ishte me pampirsa, që ke bo kështë? Ku që ka fliquj, pa i shkon edhe që ishte me pampirsa atje pa e valoj një shkon a kish pos shise qështë? Pa i bërë valoj, te kryt në reshen a kish pos edhe shte hartë pohollat, shte hartë gumat bërë valoj, që ishte shkon? A me hinu, hinu, hinu Dish? Qo dish, da, jena kishe si ndeti. Pa, kishe si ndeti. Sa kalab loko për të sheku është hitë gjithë dërë. Aj. Jen. Sa e këtë dimi si ke lasë që tre mujë. Hitë, o, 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 si ndeti. Pa, ndëke si ndeti. O, po ma hisë mollin, hele, dy jo vdet me nek? Hello, hi, është të me nek, dhe këti jelaj për vitri. Shka jepi 2000 euro ndetje ati fa vodale 500 lek qodra vodale, tu kom qe vesh, vesh mat njërë hejbe, po qona me vesh pak po shkaj në den banje sa vura ku pa shka? Den banje po shkaj banje me pa banje qëtë? Ja be qysh me bo këtë? Banje qëtë, tërë qëtë atje 7000 vete bëj, ishin na bile qëtë vesh na 2 bojna ndi, ishë këtë që këtej ka ka bat zirë kom të këtë o, shise, a jo mu pëm përqen që shtë me ne, djeli mirë u, a shë të deti e nëmë valohin, kej së ndeti bre, pa më dëket, pa ja, ja qka? Pa më ngën dhe shka qa pa më ngën aj nëmë ja bre krejt i ki me pampirë sa me me uzve oj, kina bre, pa pa më ngën uj, tof, kola, fanta, neska, feret, but hajde uj, tof o, limeng Dimi, po? Unani. Sërë si thëna po më ngëndi qka, për shetë si dhe këtë i gjithë. Aaaa, qërë. A ki Coca-Cola? Poka. A na gjithë. A jam tëfta? Unani. Po, ja, tëfta. Coca-Cola? Coca-Cola. Aaaa, pasha zutin. Kesin deti si tash? Ja, për shetë. Unani. Qire, që të ndjohë, qire. Sa dojë për të dyja? 1000. Sa? Një lek, pesin kjo, pesin ajo, një lek. Qysh bë një mi lek, dy Coca-Cola? Një lek, ja, hapa. Një mi lek, dyja! Me bëk tënë ta me tëndë?